Prokuroria Posaçme kërkoi deklarimin e fajshëm të katër personave të dyshuar si anëtarë të grupit të Habilajve, të akuzuar për trafik të narkotikëve në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal dhe grup të strukturuar kriminal. I pandehur në këtë dosje është edhe i dyshuari si drejtues i grupit Moisi Habilaj, i shumë lakuar për shkak të marrëdhënies së largët farefisnore me ish-ministrin e Brendshëm Saimir Tahiri. SPAK kërkoi 63 vite burg në total për ta, por që për shkak të gjykimit të shkurtuar, masa e dënimit të kërkuar shkoi në 42 vite. Sipas prokurorisë, të pandehurit janë fajtorë për disa episode të trafikut të sasive të mëdha të kanabisit nga Shqipëria drejt Italisë në vitet 2013-2015. Hetimi nisur nga Prokuroria e Katanias në Itali përballi me drejtësinë në Shqipëri 11 persona. I njëjti hetim çoi në bankën e të akuzuarve edhe ish-ministrin Tahiri, i cili u fajsua nga shkalla e parë e krimeve të rënda vetëm për shpërdorim të detyrës, si edhe katër ish-zyrtarë të policisë së Vlorës, vetëm një prej të cilëve i dënuar deri më tani për të njëjtën akuzë. Grupi i Habilajve u gjykua dhe fajsua edhe nga drejtësia italiane lidhur me trafikun e kanabisit, por Moisi Habilaj u aratis nga masa e arrestit shtëpiak para se dënimi të merrte formë të prerë. Bazuar në ligjin antimafia, prokurorët e SPAK kërkuan konfiskimin dhe kalimin në llogaritë të shtetit të 22 pasurive të sekuestruara të grupit të Habilajve. Pasuria e kërkuar për konfiskim përmban 8 sipërfaqe trualli, disa apartamente dhe 5 automjete, vlera totale të cilave shkon në shifrën 82.4 milion lekë të rinj.